E shikoj me 12 flok, si i ndojnë burrat nga grat. 28 nëntori është i Skënderbeut, një knaqësi që i takoj fisit tij, është mrekullia e parë shqiptare Skënderbeu. Të dashur miq, janë në sheshin e Prishtinës, ku dihet që 28 nëntorin pe festojnë me curle, me tupana, me gjana shumë interesante. Kështu që rrini me neve sepse mbetet të na ndiqni çdo sekond, sepse ne Kosova Info do t'ju informojmë për çdo gjë. Sot disponim maksimal për gjithë ata që dojnë mu kënaq, Kosova Info ju informon, kështu që rrini me neve. U bë qielli si vullkan, as toka gjakun nuk e mban. Unë e shikoj me 12 flok, si i ndajnë burrat nga grat. Unë e shikoj me 12 flok, si i ndajnë burrat nga grat. O për çka nana ka bo djal, o për mi dal çka u përball. Unë do t'luftoj me zemër plot, ne me pushka ta me top. Unë do t'luftoj me zemër plot, ne me pushka ta me top. Oh, të lumë Kush lufton o, në ato male, është ushtria çlirimtare. Kush lufton o, për të troje, kur Kosovës i bën roje. Mbushën trenat për kufi, e mbushën varret plot fëmi. E shikoj nënën dhe më thot, s'mund të qaj se s'kam as lot. E shikoj nënën dhe më thot, s'mund të qaj se s'kam as lot. Oh, ta Kush lufton o, në ato male, kur Kosovës i bën roje. Faleminderit. Hajde more duartrokitje, bravo, ta zemra. E ju të dashur miq, qëndroni me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë. Hajde. Qa zhjoj për 28 nëntorin? Dhe 28 nëntori është dita e flamurit, e gëzueshëm për gjithmonë. Kur e dina për 28-in janë tri festa, ajo është dalja e ushtrisë çlirimtare në skenë, ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari edhe dita e flamurit kombëtar. Çfarë mesazhe do na kishe dhënë? Po, aty me që dhe letë kanë dhënë sakrificën më të mundshme sublimentare për popullin tonë. E kështu që inshallah e gëzojnë të tjerët, ata për që ata kanë punu, kanë vepru. Faleminderit që ishe pjesë e jona. Faleminderit. Çka rrjet? Përshëndetje. Jena për Kosova Info se edhe sot po shihet që Kosova, Prishtina po lulëzon, edhe moti mirë, po edhe njerëz, edhe culet, pana, 28 nëntori për ime, po festohet ashtu që shiko hije. Çfarë mesazhi na kishe dhënë për 28 nëntorin? Njerëzit pa kurrfarë qeveri janë shumë të civilizuar dhe të kulturuar. Unë çdo vit kam marrë prej Gjermani 35 vjet jetoj atje, veç ma pa organizim se në këtë vit nuk kam pa asnjëherë. Pse? Wallahi qeveri duhet mi vet jo mue. Jo, qeveria Ata, fajna nal, nal, nal. Me zgjedhje të mirë. Ata të parë vithshin ka pak edhe do me thonë zbukurinë, po ne zbukurojshin. Po, Këta me vjedh s'po vjedhin, po zbukurime s'ka. po thua. E 28 nëntori është i Skënderbeut, një knaqësi që i takoj fisit tij. Është mrekullia e parë shqiptare Skënderbeu. Vjen pas Skënderbeu, do me thonë të Ismail Qemali. Tash 28 nëntorin, na në Kosovë, shumë u vram, shumë u burgosëm, shumë u maltretuam për flamur. Ne ndrruan edhe flamurin, nuk e di pse ngjyrat e flamurit me ne ndrrue. E. Adem Jashari e ka me 28 nëntor ditëlindjen, veç për mu është personalisht, domethonë 28 nëntori, ma i suksesshëm i Kosovës se çdo 28 nëntor. Unë e kom mendu që shneta është e para shumë gjona tjera, e kom hup shnetën, m'u ka kthy shnetën, shneta është e para, liria është e dyta. E vërtetë. Unë e kisha pranu, veç jo me dhe 40% për Kosovën dhe për lirinë e Kosovës. Unë i pari, edhe 40% me vdek, nuk i na konë shumë se liria është shumë e shtrejtë. Respekt, respekt, zotni. E vërtetë, faleminderit, faleminderit shumë. A takojti? Po shumë. Ej, asnjë tubim, mos, asnjë tubim. Po, Diasporë se këtu nuk maj fort tubime, se jam nuk përdosur jenë krye. po thu. Asnjëherë nuk maj referat mi lexue krejt i qes në kokë e drejt pas drejt. Ta zemrën, t'rujt Zoti. Kom lexue këgja shumë, kom punu shumë. Po dukesh që i ke A? lexu, Jo, jo. dukesh që i ke lexu, Po. sepse diapazori yt është shumë i gjanë, edhe do shprehje. Na kanë njek Jugoslavia, sikur Kosova, Shqipënia, Krasniqi, nga një hoxhë, nga një hoxhë, na jetën edhe qetën e llapit. Veç, e murëm, liria ka ardhë, nuk ka ardhë vetë. Jo, me Na gjak. po thojmë UÇK-ja e ka shliru Kosovën jo, pasha besa, veç ka puqit të maje kulmia ka qitë se sa tjetër. Po thua? Pa disa njeri ka vdek për këtë Kosovë. E vërtet, Pa njeri, disa njeri u kalë për në Goliotok, ha? e vërtet. Po për çka? Për që të liri sotit, do i zemër. Po, E gëzof, shumë në ti. Faleminderit. Urime 28 Urime e juve. inshallah, urime inshallah për hajr, e inshallah e gëzoni edhe ju edhe na. Kur, e pa ta knu një kum, Hajde e knojna. Marshall Tita koli borë të nga tjetë dhe marë, kur mos ka më këthye. Jo kur mos kemi ardhë se kalit shkelëm të kam shue edhe truti ka rrotulluar. Ja ka thy hup për gjithmonë, mos kanë marrë kur. Po vallai. Dy raste që e kanë hup Serbia, Kosharën, edhe trup forcët speciale. Çka jo bo, nuk e di që s'ka ftyra e me fola lo. E vërtet. Tash, atëherë ja kena bo 8 me 2, tash kena me bo 8 me 0. Po vallai ja kena banga. Po s'ko që me orë një dhëmë botën e i zemër, për rënej, se i ka pranu e krejt. Ka zemrën, t'rujt Zoti. Unë e ty, jetu ka djarë. Faleminderit shumë, t'rujt Zoti. Kale, thash, kale.